Jo, përshëndetje shqipe dhe mirë se erdhë të një video reprigimi. Mirë se erdhë shqipe të loja Hogwarts Legacy. Të një loj shumë e lezeshme shqipe që jena tek shkolla e magjis, që dëmethënë është e bazuar kjo në filmin e Harry Potterit, kurse një Harry Potterin është thjesht një personazh që ka luajtur filma dhe është nuk e di është krejt e bazuar te ai, po i kum po disa komente të më thonë që po Taulant është bazuar te ai. Amo nuk e di, apet, është një lojë shumë e lezeshme shqipe. Besëm një që kjo që ka keni po dejtash, nuk kënë që ka keni me po ma vonë. Besëm një mu se keni me po shumë sene interesante. Dhe me thonë, ata që nuk e pëlqenjë shumë fantazin, për shembull në për loja që s'kan qef shumë, që kur të fluturojnë njerëzit, kur të gjojnë naj sen, naj qësi adin, më me thonë s'kam që me po. Amo, kush është qaj personi që e pëlqenjë fantazin, që e pëlqenjë njerëzit që fluturojnë, që qesin sene me ngjyra, që si sene, dhe me thonë, në këtë loj, atër, kene mu knoq. Dhe me thonë, është mirë me shku dal nga dal, shqipe pas çdo detoj këtu edhe, po do mi u thonë, ma zion është i pari shtator, shqipe, për ata që e ka njës shkollën, urime dita e shkollës, e ti që nuk e dëni shkollën, shqipe, e di edhe prindit me po që të video në thonë, ej, Taulant, mos fol ashtu se po nin djali jem, ose vajzem, ej, s'kam qa me bon. Edhe vet jam kon djali vogël, thjesht, s'di sa herë ka njerë shku shkollë. Amo, si të qef shqipe ju shkani në shkollë, lemni mu. Mirë, po, ku të vini për shkollës, ma ep një fjallën që ku të vini për shkollës, tu hongër bukil shani, Taulant, ajkore. Mirë sërë shqipe edhe, po e nisë me mos të folje ma shumë, da me thonë një na qupi gjumi, ta këshimi qapa na thot këtu, da me thonë, jem konë të shkuet e dhoma jeme, po thot, jem konë të shkuet e dhoma, që aty ku rrin krejt, edhe, i kum dëgju disa zona, po thot që tu ofër, shkajt ti njeki, da me thonë, sa janë nisëm lojës, pjesa dytë, da me thonë, wow, okej, ku ka një koridor shumë i furt, këta djemët, ku kanë të lujt me magjia, që qa bojnë ka që ki djali me magji, që? Wow, kure pos ke mësu që tonë të djallë? Apo dënë me të rogësht? Dhe me thonë shqipe kje shkolla është që kretë këta mësohën qysh me bo magji. Wow, këshyri djemë, që ku kanë lujtë sha? Që më qysh luj ka sha i vetë? Dhe me thonë kretë po mësohën shqipe këta qysh me bo magji, adin? Wow, vlo, qa po bojnë kanë këtu? Okay, introduce yourself to Adelaida, introduce yourself to Arthur, introduce yourself to Leonora. Te Lenora. Dhe me thonë, po duka mu njoftu me njerëzit shqipe me shoqet edhe me shokët e mi. Po menej, nuk i kam, po mu njoftu me ta. Ej, që kje koka Adelaida. Jashall Adelaida. Oh, Uncle, this doesn't sound like you. Something's wrong. Oh, hello there. You're the new Hufflepuff, yes? I'm Adelaide. Pleasure to meet you. Nice to meet you too. Is everything all right? Oh, yes. I'm just a bit distracted. Letter from my uncle. So tell me, I've been hearing all sorts of rumors. Were you really nearly gobbled up by a dragon? Po thot mirë se erdhe, po thot këtu te na, po thot kum dëgju për ty që je në Hufflepuff. Hufflepuff shqipe është një grup që unë kum hinë qatë grup. Po më thot kum dëgju tha për ty tha që një dragon tha të ka sulmua, din shqipe pinalte që kena rona. E ta shu ne mu i mi thonë, s'po do me full për qatë sen, ose mu i mi thonë po. Dhe me thonë, masi ku ka shqipe që ke vajza e mirë, dyshysh edhe simpatike edhe po kalzohet shumë, shme thonë, e lezeshme atër pi thonë pi kalzit vërtetën edhe. Po, pi thonë, e vërtet. That one is true. Not the typical start to a new school. That's dreadful. Well, I'm glad you made it here alive. Well, anyway, I imagine you have lots to do. I hope you have a wonderful first day. Faleminderit. Po thotë, po më vjen keq që ka ndodhur, mirë se erdhën këtu edhe shpresoj që kemi ja kalu mirë. Pi tham, kalaf shmirë edhe ti. Thank you, Adelaide. Be seeing you. Of course, and good luck. Dhe me thonë, ke koka shumë e mirë që ke vajza shqipe. Tash po më thot mu njoftue me Arthurin. Arthuri koka që ky që të që. Nuk e dia është It's all right. You don't need to be frightened, little cat. Që? Qa më ke moca? I can't quite reach. Moca. You went that way. Moca. Hope they can catch him.
big castle for a student to get lost in, let alone a cat. I'm sure you'll find your way all right. I mean, it can be a bit overwhelming at first. I still get lost sometimes. Welcome to Hufflepuff, by the way. Really glad to have you in our house. I'm Arthur. Thank you. Nice to meet you. Was that your cat? No, one of the first years, I think. Don't have any pets of my own, unfortunately. My mother doesn't think too highly of them, especially magical ones. Dhe me thonë i thash shipe që kjo Arthuri koka dhe i thash a unë moca jote që ajo tha jo, tha nuk është, ta s'kom mocu në këtu. Tha mos u mërzit, tha të ky veni, tha se nuk është shumë, tha i komplikum për me mësu, ki mu mësua dhe në kadal. Mami po thot më ka thonë që nuk i ka qef. Pi thom këta mocat janë të mira, pi thom këta dhe me thonë bishat magjike. Sepse që ajo moca shipe nuk është moc që shenjojmë na. Dhe me thonë shipe apet t'ju kalëzoj dishka për ju për me kuptu lojnë ma mirë. Të që kjo loje shipe çdo kofsh, çdo sen që shini janë krejt kofsh magjike që nuk janë kofsh normale që kemi na. Se këtu është shkolla e magjisë, apo kuptoni? Çdo sen është me magji shipe. Edhe librat janë me magji se librat këtu fluturojnë, apo kuptoni? I'm sorry to hear that. I think magical beasts are rather incredible. Best thing about coming to Hogwarts. Nifflers, glumbumbles, bowtruckles. I thought they were only pictures in books before. Well, Dad did bring home a puffskein once. Mum was furious. Anyway, I better go make sure the first years caught that cat. Don't want them to be late on their first day. Okej, po thotë e di që janë të mira po të këta kofshët magjike. Njerë po thot e ka pru babi një kofsh në shpi, mami është të rënua dhe në është friksu. Okej, ditën e mirë. Dhe me thonë shipe muj edhe me zgot këtu, dhe me thonë dialogin, muj mu bon shak me këton, për shambull muj mi thonë, a ke pas veç ti kështu, na herë na i kofsh tonë, po s'pe zgotim, a shumë se jam i rinë këtë shkollë, po kam qef me i njoft edhe tjerë. Mirë pash. Nice meeting you, Arthur, and good luck finding that cat. Thank you. Try not to get lost in the castle yourself. Koka një kështjallë e mallë, valla. Okej, tash mu njoftu shipe me Leonorën, që kja koka me qëtë hutin. There you are. Këshyre hutin, Leonora. There you are. Oh, far huti. Oh, hello. She's awfully regal, isn't she? Is that your owl? I don't know who she is. Likely one of the Hufflepuffs around here. Owls choose their own company anyway. Wait, you're the new 5th year. Quite the dramatic entrance you made. Can't imagine wanting to call attention to yourself, especially since everyone will be watching to see how much you already know. Dhe me thonë, nuk e di shipe, a po muni me vrejt, gati çdo student, çdo nxons, po ka pika në ftyrë, a keni vrejt? Unë e kam pika, që kjo vajza pika, Arthuri pika, aja Adelaida pika. Nuk e di se cili po është me pika, s'po kuptoj. Nashta mos i nxjirosin vet për me orë të kjo shkolla, apo thjesht çashtu janë. Po thot, edhe kjo po njoftohet me mua dhe mirë se kjo ardh anë knese në vene. I am a bit concerned. I have a lot of catching up to do. Indeed, 4 years of schoolwork is a bit... being that far behind, I'd feel so... inadequate. Of course, presumably, as a hard-working Hufflepuff, you'll prove yourself in no time. I'm hard-working too, as you might suspect. But sometimes I think I should have been a Ravenclaw. I've rather a searing wit. At least people have always told me so. I'm Lenora, by the way. Lenora Everly. Well, mustn't keep you. You've such a lot to do. Unë jam Lenora, dhe në kjo këtë unë folë shipe për shkollën, që jam në 5 vjeqarë, kështu dhe me thot. Se këtu që ka nërë në shkollë, po thirëshën këta 3 vjeqarë, 4 vjeqarë, 5 vjeqarë. Nuk e di sa ka kry shkolla, nuk e di që shpo shkoj ke këtu. Edhe që shtu më tha, dhe me thonë që i thash faleminderit që unë joftum Shina. It was nice meeting you, Lenora. Of course. Adieu. Bye bye. Nuk e di që Is the new Hufflepuff out of bed yet? Që shpo do me fluturu. Professor Weasley's waiting for them outside the common room. Meet Professor Weasley outside the common room. Me shku mu taku me profesorin Weasley. Qëmër kjo fantazmja? Kushon kjo mër? Që fantazmja pa sharët. Okej, më shku mu taku me profesorin Weasley.
Me këtë gruan. Kjo që Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. Oh. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Okej, që kjo ku ka profesoresha Wostley shqipe, edhe ma ka dhënë një libër, edhe po thotë që ai libra çfarë do që ti mëson, This way. çfarë do që ti mëson, po thotë ajo ti run kujtimet. Domethënë, pe di çka po mendon. Okej, hajde më njek mu, po thotë edhe tash ki me po se çka po mendoj. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Që marr këtu edhe pikturat po I certainly lëvizin. would have appreciated something like the field guide when I was a student. Lumos. Using the guide will also train you to be alert to your Që, surroundings. e mësova që do dritë me Do bo ti keep up. profesorish. Oj profesorish, e mësova që do dritë me bo. Që është, ma mirë dritë ti bëj Simply profesorish. cast Revelio on it and we'll see what the guide says. Okej, po thot përdore Revelion. Hajde. Revelio. Rumor to contain some of Helga Hufflepuff's original creations. This book holds a collection of Hogwarts students' favorite recipes over the centuries. Some dishes like... Okay. You just unlocked, okay, dhe me thonë këta senat që mi kalzën se qka po bëjnë krejt senat, dhe me thonë experiencat e senat venet. Dhe me thonë XP-jat, okay. Dhe me thonë your field tracks your current challenge progress. Aha, dhe me thonë këto janë challenge-at, collections, combat, quest, field, okay, pe kuptoj se qka janë shqipe krejt këto senat. Kena me imsu alo ma tutje. Clever, isn't it? Keep your eyes Lumos. open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Me profesorish. A je martu me ti? A i kia dhe ato magjistar? Burën e vetë, palë, mëson që e profesori. Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Okej, që tu ku ka shqipe që për muj keme bon fast travel. Dhe me thonë që ke flaka e gjelbërt. Ku ka muj për shemull pini vendit me shku në vendin tjetër. Për shemull që tu jë mune. Select the grid hall region to continue. Dhe me thonë që tu me e prek. Që? Dhe me thonë këtu një shqipe e kështjela. Dhe me thonë me një vend ku kanë. Select the library. Okay, me shku në librari tash. Dhe me thonë libraria ku ka që tu po shqipe. Që? Qështu? Pastaj e mund është me këshur ku me shku. Edhe unë po du me shku qëtu për shemull. Ama mu po më thot me shku qëtu. Në Center Hall, që? Odin, unë shti e shqipe fast travel. Unë shpak e kompliku me kështë mirë, po apet fast travel. Dhe me thonë, e din një në përloja që shkën pini vendit tjetër. And here we are. Që? Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Oh my god, tën kjo vend, tën kjo shkoll. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Okay. Mund është po thot me shku qështu. O, qërë Always qështu something fluturën. happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak.
Far shkollë. Wow. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Okej, dhe me thonë Shqipe, po më thot, ju e dini Shqipe, na në këtë shkollë kemi ardhur për me mësu magjin. Çka ka të bëj me magji? Me mësu 3-4 reja me magji, çka me bo me shkap. E kje po thot, mas kësaj, po thot kemu pregadit ti për me mojt mësim. Dhe me thonë në shkollë, në klasë, me i me mojt mësim, qysh mu mësu e për defense i bjerë mu mbrojt edhe me bo atak, mi sulmup, dhe me thonë me mësu skillat ri. Faleminderit. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Dhe me thonë, po vjen kesh çka të ka ndodhur me çat dragonin ty. Po thot, po dyshoj se ka ma shumë në qëtë punë se sa me në junë. Tash, mi thonë, mja kalzot vërtetën ajo. S'po di be, ajtë tja kalzoj. S'po di o vëllo, po thonë mos po prish I punë be. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Okay, oh my god, më kallzoj kja pak profesoresha Weasley se çka qyshtek edhe qyre këta shipe qa po praktikajnë këtu, qyre? Po mësohen. Me fol me profesorin Fig tash. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? A dëgjova diçka po thot që I ke kallzu ti qasoj, kin se qato të vërtetën, që kena eksploru unë e ti, që jena kona nej. Ose me rajt, ose me ja kallzu edhe këti të vërtetën. Pja kallzu edhe këti shipe, se valla s'po du me rajt se mos po bin pozit keqe. She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained.
Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Okay, me shiku tash te kjo libra, vesh pak. Open, you can check available quests from the map. Okay. This represents main quests. Completing main quests will further the story, unlock new features. Okay, do me thon, ky plak I shipe këtu më kallzu mua, din që është në çdo lojë gati, story I lojës, edhe ata storyt ansor. Do me thon janë nuk janë të lojës, janë side missions. Do me thon misione ansore, që nuk janë qose dën mi kry. Na gjithmonë shipe e keni po në për loja, gjithmonë e kryna main storyn, storyn e lojës, e jo ata që janë onash, sepse ata onash shipe na marrin ma shumë kohë. Mirë po, qose është në aden. Na qështu pja bojna njerë. Some quests are locked by spell requirements. Aha. Disa story po thot janë të mbyllta, të main story, duhet po thot you will need to be a required level. Oh, duhet me rrit levelin ose me mësu na I magji të rej, po thot për me mujt me inq aty. Magjia të reja po thot mësuan se që kjo që është si letër e bardh. Okay. Do me thonë që shipe. Oh my god, që shpimsej magjia, që kanë shipe Levioso Asio. Këtë që ta shipe ko kanë magjia që kom I mësu une. Valla, me nëzis po pres. Ajde po e kryna qëton një herë. Qëton po kom qef, do me thonë track quest. Okay. Let's go, tash pja nisi me kuptu lojen. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Okay, do me thonë shipe e qitë misionin e parë. Shpak. Okay, që kja pëm kalzoj ka me shku që kja libra. What? Shikane? Që kja libra, që kja flutra pëm kalzoj ka me shku. Pasha Allah. Oh, sa fur. Shpak, as më duk. Aha. Oh, dola për jashta. Oh my god, shikane natyra. Shpak, njerë ke dit tash. Okay, është natë, alo. Da me thonë shipe, e di që pjo doko shumë dialoge që po folin këta. Mirë po besëm nëse komu kanë një loj shumë e mirë, se vetëm është fillimi njëherë. Da me thonë është shumë interesant ku t'ja nismi me imsu magjia, ta po kuptane, që aty është shumë interesant. Sepse pastaj 100% do ndodhi këtu diçka interesante te kjo loja, ose vinë që ata goblinat, që ata përbin që ata edhe thjesht komu bo një katastrofe e madhe këtu. Kene me I pa shipe kur ti... Ku shante folmër? Jam të e një zonë? Okej. Ku shante të bo që shtu be? Jam të e një zonë. Okej. Diku shante të folë, se di. Okej, që tu për duka me shku? Qyrë mërë syni që shpëm këshyrë? Wow, okej. Pianismi shipe questit. Dhe me thonë me në mësu... Ajde! Stupefy! Is that all you've got? Bombard! Whoa! Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No?
Oh, One shit. thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Do me thonë Shqipe, e keni po. Këtu, unë po duhet me shkue të klasa, ku aty mësuen magjia të reja. Po do me thonë, sikur ju që shkoni në klas me mësu matematik, gjuhë Shqipe, qaba dhe fizika në këne, na po shkojna në klas për magjia, se cila klas e ka një magji të vetën, apo kuptan e tash. E kje plaka Shqipe, është magjistore, apo shtrig, që e po qatë skillën që shebone, që ro qaj krytet e skeletit, e aja e nali me një shkop. Edhe i thap, apo dëni me mësu që ton. Tash kom ja kalzu, tha që shme mësu që aton, që shmë ka shpotu mu, kër jem kon, të rrok me një përbindësh ma herët. Tash e kjena apet këton të njëjtën, që duhet me ja bon që shto. Edhe që, e mësova. E mësova, Levioso. Levioso. Let's go! Now, let's try something a little larger. Tash diçka ma të madhe, po thot, hajde. Oh. Ho ho. E pse bashmu po dën me mësu kja, pse bashmu? Oh, që ky po ndoka sikur ka mu qupi. Let us begin with the basic cast. Okay, hajde po thot, okay, perform a basic cast using. Okay. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. Dhe më thonë, tash po thot kime përdor Leviosën e pastaj kime godita, okay? Levioso. Good. Oh! Now, the basic cast. Well done. Yes! Perfect. Perfect, e mësova. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast. Oh, tash me që djallin. Tash me që djallin ko mundesh. Me që djallin ko mundesh tash. Po thot atë dhe ju dytë provën e me zvete tash. Oh, okay, hey. What i djall? Nga që po tonë? Haha! Let's go! Ti me mu. Let's just say I'm a quick learner. Na. Potato. Stupid. Ja, probleme ki me bobën. Levioso. I do enjoy lively duels. If only all of my students were this adept. E mësova. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Apo të vjen një note që e mësova ma shpejt se tia. Hajt orë. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Hufflepuff. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Okay. All right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Kja dhe me thonë Shqipe mësusja ke, edhe na mësaj që aton, edhe Shqipe më tha mu, tha ti djallë, tha po do kështë ati që pas ke me mësu shumë shpejt, tha se koka e jaftë, tha për me mësu. A dini Shqipe, qka po du me mësu mas shumë të ke loja? Është, okej, këta magjia që po gjun, po, pa tjetër, amo mas shumë të për me fluturu. A dhe për me fluturu, kështu, shumë e fort është. Okej, të shkojmë, po më thët me fol me qëtë Sebastianin që u roka parë. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way.
didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Po thot shumë mirë, po thot e ke bon, nuk e kom ditë tha se po është kaq shpejt ekspert, tha ti. Shumë mirë, tha. Po thot, qysh po shihet, po thot s'ko ka hera e parë që ti pas ke bo duel me dikon. Duel I bjerë një vësoni. Pi tham, jo, po dhe pi tham kur s'kom bo. Është era e parë, pi tham. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Po thot mirë, ti po dukesh tha perfect, kështu ta mend që po hin për me shku një vësëni me dikan morrejt. Do më thonë te organizatat një vësëni. Okej. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Shtim edhe mund list. Shtim edhe mund list aty. Ti kallzoj If tjerëve. you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Shikoni shipe Whether ky it's joining djali. a secret dueling club or sneaking into the restricted Shikoni ky section of the djali library. çfar logo You ka just have to s'po be mujë me clever fol. enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. Ajnë tu e po shipe. Okej. Do me thonë tash për me shku tjetër kun. Do me thonë po morit ka dhe energjia, perfekt, veç pak. Ka duhet me shku tash, kallza moj ti fluter, o ta o zemrën. Do me thonë shipe ajnë tu i po, se cili djall, se cili nxons, po e ka shenjën e vet në cilën klas, po më në cilin grup është. Majnin men shipe, me kënd të folum, këshyrnja që tu te gjyksi. Do me thonë, unë e shipe e kam miun, apo këtë farë pacove, na mia ret, qa mi thonë. E qaj e pat gjarpnin, që kjo e pas ka, që kjo e pas ka Leonin. Oh my god, okej. Nuk ka shipe lidhje tash, Leoni që është maj fort, ajo është në grupin ma të fort. Jo, është thjesht një shenjë, që shpe thonë, për me I dalu këta njerëzve. S'ka lidhje tash mini, Leoni, gjarpni. Thjesht, oh my god, sa më ka tut. Që mërë piktura që shpo lovizin? Okej, tash, fantazm. Që më fantazmat, pa sharëp fantazmat Not sure what I did to deserve tu that. rrok me zvete. Oh my god, tanë kjo shkollë, koka. Po më thot qipe me shku të shkolla e charmit tash. Vish pak. The field game showed Professor Ron's class in the astronomy wing. They discusses enormous and many use the charmant compass. Okay. Professor Ronan tends to go on a bit. Okay, erdhëm shipe të klasa tjetër tash. Që të koka një klas pak ma interesant shipe. Here, behind you. There's an open seat here. Ajde që tu të unë ullo, po thot. Hey, qa I am bone? Letty. So you are the new student. Pas po pëlqesh ti mu, në shikim të Have you met parë, Professor po Ronan? t'heki. Kusha mësusi. Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Në që e dorën, Une, që e dorën Taulant, se ti e maj menshmi këtu. I am afraid it is too late to study now. Ma murlim. No, ma murlim. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Ky mësusi pi pyta, dini me bon qeton, dini me bon qeton, as It njën seems that we are in dire need of review.
Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Sa e fort, pasha Allah. Shumë e lezetshme loja, valla. Kush e kupton atë? Okej, tash jena to e mësu skillin e ri shipe. Jena to e mësu magjin e re, do me thon acio po thirka, acio. Okej. Acio kuka me ja dhon senët. Mja mor senët kuka acio. That is not bad. E mësua. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. Ajde po dolem jashtë pak me mor art poster, po thot. Do me thonë shipe e mësuva acion, koka për me ja mor senët njerëzve, pidurës. Për shembull, kur të luftoj me naj përbinç, ja marr shpotën pidurës. O, jashtë kemi dal. Sa fort. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? Ajde ti I pari, po thot. Po dhe po, kush I pari janë Taulant Magari. Gjithmonë mu të parin, po mishte. Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Aha, now, think of this like gobstones, if you will. But instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. The trick is to pull the sphere as far as possible, but not a bit more, or it'll fall, yes? Now, I could keep talking about theory all day, but practice is very good. Nalo, stop. Stay focused. Okej, da me thonë shipe po duka me ngrit tupin edhe po duka me enol, ose të dheqi, ose të 30, të 20, 30 edhe 50. Kush enol shipe të 50 është maj forte, mdukut. Okej, ajde apet, da me thonë, qështu. Stop. That's it. Edhe pak e mirë është, ajde, super është, s'ka lidhe. Ajde edhe tupin e funit. Accio. Perfect, stop. Splendid. Stop. Perfect, 50. E tash? Mirë. Very good. Points to Hufflepuff. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. Okej, tash po thot një vësënim me një shok tonin, okej. You'll be the blues, just as before, and Miss Onai, you are playing red. Une jam I kaltërti, kje vajza është e kaltër, e kuqja, okej, une I kaltërti, ajde. E para kje vajza, okej. Here we go. Ajde inshallah I bjerë push kësoj vajzës. Ajde inshallah I bjerë... No, 50 e ka kop qura! Shtrik, 50, no! Ai tashun e kam renin. Accio. Stop. 40, no. Qurën e nonës. Excellent. Let us see this. Hajde inshallah up që kje krejt. Upe. Qura be nonën qa kuka. There we go. 80 pik I ka bon kjo. Stop. Yes, 50. Let's go, baby. Watch this. Ajde ta shojmë kje sa pja bon tash. Që ku t'ma që tupin tem pusht, jo. Okej. Ajde ta shojmë që ato dhe fitova, babu. Tash ta kalë të qefin ty më qurën, se ti nuk e njojsh Taulant Abazaj kushon. Accio. Të se njojsh Taulant Abazaj kushon. Ajde se dhe pak, Very good. Very good, my friend.
I just punished her. Okej. Moj vajz. Moj vajz, ju vajzat veç për me gatu jeni. Fal, I got. Let us make this a bit more interesting, shall we? Hajde po thot tash pak ma interesant. Pse çon? Oh, me këta senë. I think we are well past interesting at this point. Që të pos ka me na ngull. Enough chatter. Focus now. You will need it. Hajde ti vajze This round settles it all. Be sharp. Qyra bë 15. I... Vesh pak. Not exactly your typical lesson, is it? Not that I mind. Mos bjerë poshtë, më... Oh! That's it! Here we go! Oh, ro poshtë, pa shallojnë topi jem ka ro poshtë, mi ka shkujt 50 pik. Që në kum ka ro topi. Oh, 0 pik, mërë. Për shka mërë ma e ki pikan? Mu pas ka ngull. Upa. Ja, upa shipe se son fitajsh, mo. Quite impressive. S'moj me fitu, mo. Qa sun po muj me kap që topin për mja bon nëj magji. Watch this. Ajtë inshallah e up kje që topin, se up kje qura. Farë budalic kuka, vla. Se pa t'kapi, pa t'rej. Për tha jo të u bo me mund. Është pak. Akio. Upa. Excellent control there. Upa. Fitaj kja vajza. Anë dhe një me një jena, njerë unë e muna njerë kja mu, një me një, pse shka kije. Very good, both of you. Well done. Ska lidhe, një me një jena, kresore. Do është ta pak me kalzu, që me thonë, më shirë pak për këtë vajza, se mu dhim gjina, se jo për diçka, se gjina vajza. Class is dismissed. Gather your things on the way out. U kry klasa, po thot mësimi dilni jashtë tash, thënë e qafën. Jo, s'tha thënë e Well qafën. done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. Took me weeks to become proficient with Akio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Sa I bardhun nga të kësaj. Po thot, e di po thot që njerë të vjen shtirë, po I mësën po thot sene, sepse edhe unë në fillim po thot kur komart ka qenë e vështirë, po do lehtësohet po thot, premtoj. Pi thëm shipe, jam I gëzum që po më kuptan. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Piogonda s'ko ka kjo vajza. Më vjen mirë që të njoftova, pi thëmë. Well, it's been nice talking and competing with you. And with you. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Shina po thot bye-bye. Shina, bye-bye edhe ty. You can use Akio on humans. Po më thot me shku me fol me profesorin Ronan. A word, if you would. You wanted to speak with me, Professor? I did. You know I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. U krye shipe edhe kja u krye. I ku mësue këta skillat. Sa pas na me mësue. Oh my god, shikone shipe. Krejt që ta kom I mësu. Let's go. Oh my god, okay. Super. Do me thonë e kryta shipe këtë klasën.
You are not currently tracking anything. Vesh pak. Ta shëm shipe tash, a kena nai side quests are now available. Available side quests can be found inside regions of Hogwarts Market. Okay, and discovered by exploring the world. These quests are rewarding to you, do not know the main story. Kjo është mapa e këtina. Vesh pak. Astronomy Wing. Do me thonë, a kena këtu në sen jo, këtu, jo, këtu, jo, këtu, jo, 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 vesh pak. Për momentin, a kena në quest më? Vesh pak, kem do këtë kuka tjetër qka? Vesh pak. Për momentin, Gear Inventory, vetëm pak që beso është fillim i lojës. Këtu janë questat, po, pedi. Dhe me thonë questat. Aha, që, okej. Mu ka hop që ka me bon shqipe. Po duka me shku që tu, dhe me thonë. Super. Ajde, po shkojnë atash. Se dhe me thonë, po duka pak me prit disa të hopët, apo kuptoni. Meet Professor Wesley, okej, apshe, po thotë shka takojo me profesorin Wesley, me atë gruen. Hello there. You're the new student, aren't you? A je ti po m'folish sa monta, amo nuk je tipi jemi. Sepse ti je të grupi i Shqiponjës, unë jem të grupi i Minit. Aj gara po boja mo. Si jam interesum për dashni, sepse jam interesum për magji. Sepse dashni është si magjia. Ka jerë hup, zhdukët, shpuf. S'ka dikush dashni për ty edhe thjesht bye bye. Sikur se ke njoft hiç. Sa shpet po vrapoj ka kjo djale vlo, se kum dit. Okej. Ka ke? Okej, po duka jash me dal. A bën me provu një qasi magji, vesh pak. Levioso. Wow, Levioso. Accio. Qa po tutësh? Ajde, që moca. Ajde tik, që për fluturon. Oh my god. Levioso. Që. Sa e lëzishme. Mjau, mjau, okej. Ajde. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. U zhduk. There you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near, what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Okej, dhe me thonë, kem pyti Shqipe qysh ke kalu në për ato klasë, ata qka i mirë. Më tha, dëgjova pi aty në mësusave që ke kalu mirë, edhe ti e kon maj mensh, mi tha pi tyne. Mirë po tha unë të kom thirë, tha këtu, tha ti që ishe kon, tha tu uthtuë me atë profesorin Fig. Fig i Shqipe është taj fillim që u kon me mu. Tha, ke pos tha edhe dishka tjetër me më kalzu që ju dy të keni bon. On shpuna Shqipe e dragojt e që atyne. Pi tham Shqipe, jo, sen s'ka mo. Sepse ai plakim ka thonë më si kallzo kësaj gruas më kurgjon. Bi tham jo kurgjon. Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Qashtu po thot i kum pyet edhe profesorat për me të dhonë diçka ekstra gjona. Do me thonë, më ka thonë profesori Ronan, pi thonë. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior.
Okej, dhe me thonë Shqipe po thot, pas këtu, kime dal mu taku me një profesor që t'ka lyp ma herët, edhe po thot Shqipe që t'shkopin magjik që e ki ti, tha kjo është tha e ke marrë bërgj, pi dikujna, tha nuk është ty. Tha tash kena me ta dhonë tha një tonin, ma të fort që ti tha ki me i asi vet, ata ke me i bon asajn ata farë spillat. Okej, jem gati me shku, bye bye. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Okej, me cilin po dën me shku po thot, me Sebastianin apo me atë vajzën Neti. Dhe me thonë që ata Neti edhe Sebastiani Shqipe janë, Neti është ajo vajzja Zezoke, që ajo vajza Zezoke, e Sebastiani është ai djali. E s'po diu na me shku me atë vajzën a me atë djalin. Kisha thonë Shqipe po shkoj me Sebastianin, me qatë djalin, se ajo vajza është e mirë, po ti shkon në një ma e fort. Kisha shku me ton, po shkoj me Sebastianin, ma mirë me një shok, se sa me një shoqe, sepse me na dal, na kush, me na rre. I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Okej, po thot shka Shqipe po thot tash të qaj mësuesi, te profesori Ronan, edhe ai po thot të kallzon ty diçka, edhe pastaj tha jashtë derës të pret po thot qaj shokyu që kime shku me ton atje. Assignments or types of quests given to you by Hogwarts professor that when completed will reward you with new spells. The reward for completing your first assignment will be mending charm repair. Okay. Mirë. Po shkojna Shqipe pro te profesori, që ky? Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the mending charm Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Okej, dhe me thonë Shqipe që ky plaki, po s'ka me ma mësu një magji të re që po më duhet, po mu nevojitet ajo magji pa tjetër, që ku ka për mi reparu senat. Për shembull nëse një karrik është e thyme, e riparon, ose një derë është e thyme, e riparon krejt, e në req. Mirë po thot për me ta mësu qatë magjin ti ke me bon, tha diçka për mu. Një pun, mja kry, okej. I'll start on the task right away, Professor. Okay, vesh pa, collect the flying page near the broken. Okay, dhe me thonë kena mja kry Shqipe dy kësi, dy misione këti na plakit, po më thot Shqipe, Wonder where the flying page is. Dhe me thonë kena mja marrë disa fletat librave Shqipe këti plakit. Dhe me thonë kena mja marrë me qëto, vesh pak. Dhe me thonë që tu i pashtu fluturube? Që son pe kape. Akio. Vesh pak, do më thonë që O, jo, mërë këto mos e qit. Got it. E morëm një flet. Tash kena kollete. Edhe tash edhe një flet tjetër, Shqipe. Kena mi amor këti page must be around here somewhere. Që tu po thot është një flet të fluturu. O, qa po ma qëtë bë qëto? Brilliant. Mira. Tash për shkojna mi allon këti plakit, edhe u kry puna. Merre, profesor. Qur ki qa po bën me këta zësht. I trust the preliminary tasks Ku kanë fleta, I pas ka Professor. Marvelous.
You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, Okay. your wand is a conduit of your magic. Okay. Që Repairo. E mësova, dhe me thonë shqipe po mu ishe mi reparu gjonat. That's it. Very good. If you would like to Veshpak. practice A bën me ditë veshpak. something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too. Veshpak, në qofë se dënë, po thot në qofë se dënë, po thot dishka me mësu. Veshpak, që kam tha me riparu kjo be? Reparo. Jo mërë kja koka e riparu me, por që kam tha, që se dënë tha me riparu dishka? Qeton. Aha. Nicely done. Works like a charm, doesn't it? Po thuj Taulant të son për kurrëgjon, që she bona këtë gruën që ko maru. Tu bërtit ke gruja. Çka po shek këtë? Po s'ka po që koka të prishura. Okej, da me thonë shqipe e krytëm edhe këto. Vesh pak, da me thonë me hop tash këto, edhe me shku e shqipe te me ik pikti venit, po më thot me shku e jashtë me dol tash. Da me thonë, kena me shku me qatë djallin, kena me qitë librën për me na kalzo rrugën, ka me shku. Po më thot shqipe tash, profesori Weasley po thot më ka thonë mu me vizitue një lagje në Hogsmeade. Edhe me i marrë gjonat e mia që kam kanë hu, po thot. Duhet po thot me shku atje dhe me i vizitu disa dyqone, tu e përdur mapën teme. Edhe Sebastiani ko me mni mu. Dhe me thonë jem të shku shqipe me një fshat, me një lagje. Edhe me bli diçka në market. Dhe me thonë i lagje, shiru, pa që si sene për qka i ka magjia. Qa e ky Sebastiani shok jem? Ajde be Sebastian. Fancy meeting you here. Ajde be Sebastian be. Ajde po ikum. Hello, Sebastian. My new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place, self-contained too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? Dhe me thonë për shkëna shqipe tha qatje, tha për me ble, tha ti diçka, disa supply. Sepse nuk i hiq, po thot. A është hera par që po del jashtë, po thot kështu. I thash po, se veç në kështjell kum nejt, pise ku morë që të mrena. Tash dolem jashtë pak. Shi më rezot pak. Let's go. Ka një këtë mësona me fluturu me atë fshinsën. Juhu! E kini me pasa furt, është pasha Allah, Kine me po, I was këtë janë... glad Professor Weasley asked me to join you today. Wow, fare As am I. natyr, sure, man. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. Çfarë The way I natyr. see it, I'd be wise to keep an eye on you. Çfarë natyr. Ajde vrapa, ajde cili po vrapën më shpejt. Që? Jena të shku shqipet të një Speaking of fshati Weasley, Hogsmeade. she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? Wow, çfarë Just enough to keep grafik. me well Shure rounded. mëra. Shqipem kallxani ap ju pëlqen grafika e lojës, ama mos harrani, këshyre mëra. Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Këshyre mëra, çka do me thonë grafika Glad I e. could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to Lumos. retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be.
Do me thonë shipet kishna ditna me fluturu, kishna shku shumë ma shpejt se sa të vrapu kështu, apo dini, ama njëherë kërkush s'din me fluturu. Well, I suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Oh, just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. Ai jetoj po thot që ta xixellonjat që janë të qita bimët. Merri po thot sepse t'japin shumë fuqi. Qyre më çfarë xixellonja? Okej, po mjep kanë shipe një farë ilaçi shumë të fortë. Okej, a kalo? S'pas ka mo. Okej, më ka dhonë një ilaç, veç pak. Do me thonë që tu shipe i kam krejt senët të ne, që mu i me mësu. Këtu i kam pastaj këta senët e mija, veç pak, kjo është për me godit, kjo është për me maqete e revelio, kjo është për më mbrojt, kjo tjetër është për... kur të ma gjurë mja këthuj, okej. Që shtu shipe, i shpuna i këti Hogwartsit. Look! What's going on? Oh! Shikone qysh po fluturojnë kuajt, pa sharëp! Shure kuajt të fluturu, valla! Oh my god! Kuajt! Na, qërë më vla, jo këmë thonë se kjo loja ketë me magji është. Ne une njoni piqatin e komi ypshi për dikur. Manen men. To the left is the Forbidden Forest. Out of bounds to all students. Da me thonë... Hence the name. Precisely. They think it's too dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. Oh, huti. Ah, you can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. Më fal huti. Oh my god. Këshura më shfar natyr. Valla u knoqa të këshur shipe. Më fal një shipe amo, valla po du me shiju pasha zoten. Have you had much of a chance to explore the castle? A little. It's positively enormous. It is that. I've been there 5 years and barely scratched the surface. Që më qfar kuaj, që kanë këta kuajt kështu më? Places to discover. Oh? Any you'd like to share with the class? Perhaps one day. I can't go around telling you all my secrets now, can I? You still haven't told me how you became so good at dueling. Ilaç që ishin që ta të forta. Me nëzis po pres myp që ati kalit që fluturon, valla. Ka loj kuaj shipe këtu, keni me i pa kur t'i hypum. Atje nal shkojna, në koder, me kuaj, që atje nal. E ke vajza? I've always thought Thestrals bring a carriage a bit grim. Though I suppose most people don't actually see them at all. But you can see them. Shumë larg koka ben kom. Unfortunately. But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Shumë larg koka në kom ben dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. Okej, që tu dikun shipe koka, se koka shumë larg në kom, po shka me bon tash. Që ky shipe po thirr ka pylli. Mr. Moon. He's the Hogwarts caretaker. Pylli i ndaluar. Da me thon pylli i ndaluar që nuk duhet me shku. Have you met our new 5th year? Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. What did, Mr. Moon? Guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. Do me thon, ku përdi qa ka shipe? Guys. Qaj, u pas I ka don't pio. know what he's putting in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. I've never seen Mr. Moon in such a state. Mr. Moon is quite the character. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit as a caretaker. Oh, is your sister in Slytherin too? She is, or rather, she was. She's not well at the moment, but she'll be better soon and back at Hogwarts. Oh, po kam qef make sure pak. Okay, i kom pra.
Farë fshati koka vëlla. Mos më thuj se këtë që tu janë ata shtriga që i bëjnë ato farë helmat e. Hogsmeade. Qyre këta të hongre këtu miser a kalamaç. Qyre vishtle. Honestly, if one Masani se ju bën. this place, I don't know if it's the shops or Oh the my people. There's god. just something Oj about to them. We all flock to it like moths to a flame. Sa e lezetshme. Kjo koka moc sikur leopard më. And don't be afraid to fail. Leviosa. It's the path of a leader. Oh, hard work and good luck go hand in hand. And the odd charm or two. Qyre ku janë të zi kësi i laçë shqipe, këshyre. Që kje shtriga. O i shtriga mund është me ma bo një magji me gjithë një dashnore që mundet e me më kriju gjithë. Qyre kjo me këta librat, këshyre. Oh my god, qas përshe njeri këtë, valla. So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Yes, Dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Perfect. Can't wait to see what you do with the new wand. And a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. Remember, have fun. It's Hogsmeade. Hogsmeade village is beaming with different sets, shops and other points of interest that you can navigate using Field's Great Map. Okay. Da me thonë shqipe që ky veni që tu po thirr ka, që shme thonë, lagje, apo vende ku ka shopping, da me thonë për me ble. Da me thonë shqipe une ka me i ble 4 sene. Da me thonë 4 vene duhet me shku këtu. Veni par, ku ka me shku e te, në map me qitë, vesh pak. Mas pari shqipe duhet me shku e që tu ku ka që ke libra, da me thonë që tu po du ka me shku, ofër koka. Që në të poshtë, okej. Për me ble diçka për mu, që tu. An inquiring mind. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda, student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to... And I, too, see in it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Okay. Let's look at what we have, shall we? Da me thonë qa ka me ble shqipe une është që ta 2 senet që tu ka me i ble. Këta këtu senet posh nuk muj me i ble se sen këta për mu. Da me thonë që ta ka me ble. Edhe që ta. Edhe... Mirë pafshem e të sikë se s'kam nerva më marrë me ty mu. He mërë, qka pëtë? Ah, okej, ajt, sa po folë ke po ta... Okej. Okej. Bes qa pa nga të rona, në vend se me shtyp këta të mapën, për shtypi pauzë. Da me thonë, ta shqipe kena me shkue, me ble, vesh pak, cila ke, bre. Okej. Da me thonë, qëtu kena me shku. Që koka vesh pak ma nalt, ha? Koka pak ma nalt që qëtu. Kena me ble, dishka. Qa janë be këta mocat, këtu gjitha moca? Preparo. Edhe kjo tash janë isë folë shumë. Not a Kim. I'll be right with. Ah, it's you. Just a moment, please. Si po më shojnë mu me njerë, wow, ati ko kja. Hello, sir. I'm looking for... For a new wand, yes. It's about time. Shkopin magjik.
About time. Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? No, not you. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. Shkopin magjik po ma jep. Wow. Well, go ahead, swish. I prisht koka. How odd. Once more, come on, really swish it. Wow. Let's go. Well, this isn't a good match at all, is it? Vesh pak, what? S'koka ky për ty, po thot se nuk po dën, a pse çushi. Po, çushin ja pet në kutinja, ja nuk dashti. Perhaps. Yes. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. Që ky mdokët ka me mbon shipe. Mdokët. Oh my. Oh goodness. Looks like it's back to the shelf for you. Edhe që ky s'po bojnë. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Asni shkap s'po dën me orë thëngë. Për shka mër? Djali mirë mër jam unë. Yes. I think you might be the one. Here. Take it. Që kem doko ton shpërty, po thot. Hajde ta shoj ma. Më shpak. Që ky shkopi, po ky shkop, s'ko ka shumë shkop I thjesht, mër. Po mu ishe më ndru edhe ngjyrën. How intriguing. Po mu I ke edhe ngjyrën më ndru, Ai, pse s'është, vesh pak shipe, vesh pak. Do me thonë që tu po ndroj ka ngjyra, po mu I ke me bo. Po e bëj shipe ngjyrën që si ngjyrë si të kaft. Ose vesh pa. Që ky po m'pëlqen, ma mo t'i kqyr edhe këta. How intriguing. Pe marr qëton ship. Qëton, kjo tjetra është për me I vendos. Sa mu kon I madha. Edhe këtu në fund po thot çka mi vendos. Pja vendose qëton të Shqiponjes, po thot lpendrat e Shqiponjes. Phoenix feather. Exceptionally rare. And a core with a strong sense of initiative. It the core of one known for producing constant magic. The consistent is the core of one known for producing powerful magic. Jo, që kja dragoni koka ma I forti shipe. A dragon heartstring wand is most powerful. And what do you think? Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. A wand with a dragon heartstring core is capable of dazzling magic. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. Do me thonë shipe e mora që të farë këtë farë shkopin magjik. Shpresoj shipe ju ka pëlqy. Mu m'ka pëlqy shipe, nuk është I keq.
Qa po më thotë që ky qiste? 45 coins sa I mora, okej. Vesh pak. Me dash për shembull me e bon edit ose me dash me nërejsh këtë shkopin, a muj me nërejsh mo? Jo, a? Okej, s'm po mujsha me nërejsh shkopin. Okej, aj se s'ka lidhe, bolle mirë është. Shkop më të mirë se që ky s'un gjeni. Është si I dredhum. Okej, tash na ka një qipe me ble. Dhe me thonë që si farë qëtu edhe qëtu. Dhe me thonë, okej. Mirë. Dhe me thonë, njona koka qëtu, a? Ajo, edhe pak ma nalë, Dhe me thonë, që qëtu po duhet me I njerë pastaj aty. Welcome to J. Pippin's Potions. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though, I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses. And I unveil new ones from time to time. Pop in when you can. But for now, let's get you those. Okay, se po ta... Më falni shipe, po ta thëjnë ka erë këta, ku pa folin shumë. Se po t'kallëzojnë sene që nus, po më interesojnë. Okej, dhe me thonë, që ta sene qipe krejt që ka mujna me blik këtu, ka shumë sene. Mirë po na për momente kena vesh që ta dyat me I ble, se neve na ka qu qaja profesoresha shipe. Na po blem që ka na ka thonë aja, jo që ka dajmë na. Dhe me thonë që ta kena me I ble. Dhe me thonë një kësi recet për mu shërue, okej. Edhe një recet. Okej. Edhe që ta për mish. Feel free to take a look at the rest of my inventory. Or come back another time if you're in a rush today. Ajta të ball se shumë për folke. U kry puna me ty mo. Ta është me shku e shipe me ble, po thët diçka që ka të bëj me bim, me gjethe. Shpia si kur të kësër... Apjo duke shipe shtëpia si kur të aje bërbar, dha qëre? Pa shall, kështë. Si kur të bërbar, dha që e hanat mullën, kështë. Qyre pullat! Ej, pak! Jo, ma tjetër. Qështu shipe mu kanë Taulant Abazaj, ku të dikush Taulant po du një pull me pjek, unë I thëmë prit! Etë këtu, shtinja flokën, hekja alpendrat, magji, rakata, buta, uskis, buskas, rokasak, akuka, edhe magjia. O, qyra ja atje? Reparo. Jo, bre, që ta e repero. Aje farë dele, okej. Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Ah, the dittany for the new 5th year. I take it that's you, then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of dittany seeds? Çfarë? Domethënë ky po shit ka shipe. You're after something fresh. Ky po shit ka fara. Fara që millën, edhe pastaj qyr jam ftyrën vllosa realistik shërnja pashallah.
Shipe, nuk kanë vesh grafikarta jeme që e qet kaq pastër, po edhe këshyre qysh e kanë bën lojën, këshyra vëlla. Qysh këshyr ka mund sym, këshyr ka se njeri normal, ç'a bën. Okej, domethën fara kena me ble. Okej, fara për me miell kallamuça. Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Ball. Well, that's everything. Better go and find Sebastian. Ta Shipe po thot mu taku me Sebastian. Opa, op. Yp nalt. Që ma po mujke edhe nuj me ra, pash rëp. Me nëzis po pres me fluturu, pash azotin. Dhe me thonë tash mu taku Shipe me Sebastianin edhe mu këthyjet e shkolla. A muj edhe njerës të mi fluturu? Levioso. Ajo, njerës, s'po mujshë. Shipe qëfar mojtë, me qaj lezi, po i të të pleki pak. E preke, pleke ka pak mojësën. Ajë se s'kam vak, tash, ik, qau moc, ik se s'kam vak. Levioso! Bye, moca. Bye. Qa për luni? Që e këta tonë, gërë? Ku është Sebastiani, më? Që? I officially have all of my supplies. Officially. Did you get what you needed for your sister? I did. So I suppose the world is our oyster now. Zyrtarisht I ku marrë këtë gjonat e mi. Get up to. Qa po ndodh? Qfar femon që kesh sa e mirë. No, what the hell, ku shok? No shit. Qfar thojt komës? Draw it away from the building! Away from the village! Me CTRL po bojnë këtë dogja? Po është rëpt. Ta është kundër meje. Let's go baby, thënë kësoj punë. Are we weakening him at all? Keep at it. We'll wear him down eventually. What was that? Qure qa muj me bo? No! Bishpak! Ajnë të po qa muj me bo, pasha allojnë, që shpi kopi senët. Shumë I fort jam, pasha allojnë. Edhe kjo djali, po që... më kopi. Qumër se myti. Mëj nonën ja kojsha qa kuka. Veshpak. That's right, you lumbering louts. He's faltering. A few more hits should do the job. To invoke ancient magic! Let's go, baby! A din pse po gëzo me Shqipe, ni ta din krejt se kush e mëne, sepse janë fillestar në magji edhe po bëjnë ma shumë se sa këta tjerët. A second troll. Did you two take on a fully grown troll by yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you, again. Dhe me thonë Shqipe, po më thot amun... që më qyshu shduk? Amun është po thot Shqipe tash me ma regullu po thot ventit që ma keni prish. Qysh me edhe me ta myt? Hello there.
A moment if you would. Më shile gojën kur tham. What he wants. Reparo. Good as new. Shipe, ju që jeni të mkshyrë, me qëtë shkopin magjik, ta kisha pos një të reole, krejt ata djemt edhe ata vajza që ju ka prish lidhja, në dashni, me qëtë shkopin ja u kisha nëreq, që shpini që i senet. Kush kish dash me nëreq? Dhe shte ja kisha von. Sepse, a kanë thonë ata Shipe, njëherë kur thëjet nuk në gjitët mo. Kush ju ka thonë juve nuk në gjitët mo? Kush janë ata botat që kanë thonë? Që majqa? Majqa vogël! Akio, reparo. Qa pas ka betën këta maca këtu? One less thing for Officer Singer to worry about. Sa fort. Lucky they didn't do more damage. Okej, qa kena mo me nëreq? Ku tën këta maca? Ma edhe shpine pas ka prish, ha? Okej. Edhe shpine pas ka prish. Më thirë i Shipe një burë që të mrena Mr. që Hill ke... was just singing your praises. Që ky më thirë i parës, ta mun është më ardë mrena. Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes. In thanks for what you did today. Po thot Shipe, unë po thot jam shef i rrobave, që është me thonë që bën rrobave, por po. Edhe po thot, për që ato që keni mu, po thot sot, që na keni mu këtu, po du tha me të dhonë dishka, po thot ty. Mu imi thonë jo, faleminderit ose po. Po mërë qësh jo? Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Vesh që të frizurën kishe mujt me hekë se Plenty for your perusal today. Take your time. Ku ka si të God of War-i, kur veshesh rruba, po bojnë ke maj furt. Sikur aty që i vishe ata farsene. Do me thonë, ofensën e kam plus 5 për pjetë, që i bjen, atokën e kam të fort. Faleminderit King, faleminderit, je shumë i mall, vesh frizurën e ki. Une, me bo mu martu ti, asni njeri në bot nuk jetë pa martu, he. Sepse, me shpaka, mu i mo tjetë shka me ble jo, njëherë jo. Your current offense displayed on the top, okay. Do me thonë Shipe që ku i kam senet e mija, select the cloaks and robes to gear slot and press. Okay, vesh pak do me thonë që tu i kam ata senet, ha. Do me thonë që ku i kam këta tirat. Do me thonë, a bën me ditë qëfar tesha më ka dhonë tash ky mu? Apo mu ishe ma lo, okay, këta po kushtoj kanë shtrajnë, ka 500 po kushtoj kanë, okay. I'd say we've earned a butterbeer or two, wouldn't you? Might help me forget that I was almost pulverized by a troll. I'd say that I agree with you. Perfect. The 3 broomsticks is just this way. I sell even more battle-worthy items, should you be inclined. You're most welcome to peruse my shop at your leisure. Okay, do me thonë tash që kena me shkue te fshinsat e oborret që janë. Me këtë Sebastian. Assuming it isn't utter bedlam in there, you might even meet Sirona, the owner. She's a good one to know. Okay. Pas na me ble fshinsa. Po janë të njek një burr, për shka mërë? Që ata goblinat! You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction.
I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who is this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Për mu jenë të fol. Për mu jenë të... Let's go. Oh, për mu jenë të fol. Po thot, a din kon shaj fëmija, po dhe son shte mu Did they see dash. us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the 3 broomsticks. Dhe me thonë për mu kënë të folë, shqip, ai qaj me sytë kuq, qaj goblini. It's a treat to see you, Lord Gok. I shall let you know if I hear anything. Oh, qka Thank you, Sirona. You be well. Ah, qfar zonë që kjo vajza pas ka? Ah, kjo po thirr ka vendi po thirr ka 3 fshin sa mërë. Now, what can I... Oh, there's a face I haven't Qka seen ka mërë before. kjo, qfar zoni pas ka? It's my first time here. Welcome. Sigur Butterbeer's por. on me. Pas na orë birra me Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one. Single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Thanks for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... Kush ka ardhë bashkë ky burre? Oh, bashkë këtu kanë ardhë, ata që folën për mu parës. Oh my Was God. that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Sirona. Not to worry, Victor. Once the 2 of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. Ku marrë për që djalen, po thot. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. I Yeah. said, my friend is busy. Kjo gruja e fort One would koka think më? you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The 3 broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Ki kujdes po thot se çfarë Trolls, probleme. Ranrock and Rookwood? What are you not telling me? I promised to tell you everything, but it's perhaps best I do that later. And on that note, I think we should head back to the castle. Okay. Dhe me thonë, po më thot, Shqipe mu këthuj të kështjella tash. O, not u bon. U bon not. Aha, e ka është, vishpa. I'm certainly glad Sirona was there. Told you she was one of the good ones. I can see that. She didn't seem at all intimidated by Rookwood and Harlow. I think you'll need to tell me why Victor Rookwood has you in his sights. But we can talk later. For the moment, we should return to the castle. Professor Weasley's certain to hear about the troll attack soon if she hasn't already. Don't want to risk another detention for getting back after hours. You must return to a common room for the night, access the map. Okay. Dhe me thonë, duhet select the Hogwarts map, button to switch to the Hogwarts map. Aha, dhe mapa e Hogwarts, fetch travel to a common room. Dhe me thonë, me shku te dhoma jeme, Shqipe. Me shpak, dhoma jeme ku ke? Dhoma jeme ke qëtu? Common room, qështë. Ah, sa mirë, fest reveli, pi këtu atje po shkoj kam automatik. Dhe me thonë, Shqipe, po më thot tash me shku te profesoresha dhe mi kalzu se qaj burri është të dosh, është të më lyp mua dhe është të dosh me myt. Gjithashtu dhaj goblinat Shqipen ata bicerruka, qaj vogli, me sytë kuq. Që ata janë, edhe qaj madhe që na konsul mu, këtë thirën goblina ata. Okej, u kry Shqipe edhe kjo.
Edhe Taulant pe kryn gjithashtu. Që ujti ku shka? Që më në jut ku pas ka orë me nejtë unë këto. Ku. Ajo ky s'bën kështu një me. Okej. Okej, dhe me thonë Shqipe, me që katë Shqipe po e mbaroj këtë episodin e dytë, pasha zotin Shqipe një loj shumë më mirë me nëzis po pres me këshyrë se qka ka me në dhonë matutje. Okej, pas ka orë një mesazh për këti farë komentsimi, I discuss something that local way fun. Okej, ky plak jem pas ka thirë, ky profesori Fig, ja dhe të unë po thot kam dishka me të kalzu interesant, okej. Profesor, videon tjetër, okej. Ka qenë Shqipe ky epizod, qëse ju ka pëlqyer Shqipe kjo loja, komentoni për pjesën tjetër, mos harroni me bëni like, comment, subscribe, edhe mirupafshim, do shihemi shumë shpejt në video të radhës që vijnë. Bye bye.